Mantelin e bardhë nuk e kanë të vetmen pajisje mbrojtëse. U bë një vit që personelit shëndetësor ju shtuan edhe shumë të tjera. E bashkë me to, edhe frika e pasiguria, sidomos kur bëj fjalë se a do t'ja dilin t'i trajtonin të gjithë të prekurit me koronavirus, marë parasysh vendet e rajonit që pësonin kolaps shëndetësor. Me një sistem shëndetësor ende në formim e sipër, falë një përkushtimi vetmohues të stafit shëndetësor, ja ka arritë që të përballet në mënyrën më të mirë të mundshme deri më tani. Por mjekët u përballën edhe me momente të hidhura nga pandemia. Të tilla ka edhe specializantja e infektologjisë Jehon Krasniqi, e cila fillimisht kishte kontribuar si vullnetare në këto hapësira. Ai personi fatkeqësisht ka ndrujet edhe ka qenë në moshë 40 diçka vjet. Edhe mi konkret luftën të e bo, dhe më thëmë, krejt stafi intenzives për me shpëtu qatë njeri. Ka qenë rasti kur më kara me u taku me grune ti, edhe në momentin kur më kam fillu mi dhonë informatën, ka fillu me qajtë. Edhe në qatë moment kam fillu me qajtë dhone, edhe jemi mbetë keshë. Me gjitha të, përvoja e trajtimit të koronavirusit bëri që me kalimin e kohës të minimizoj pasiguri të stafi. Ne në fillim kemi pas përvoja të huazdhume nga mjekët tjerë, tash kemi stafi shëndetësor, ka përvoja të personale në menaxhimin, ka sigurin. Për ta luftuar këtë sëmundje ngjitse, u desh të zgjerohen frontet e përballjes. As pak të lehtë, ballafaqimi nuk e patën as pulmologët. Kanë qenë sidomos muajt e vjeshtës shumë sfidos për klinikën tonë, momentet kur kemi pasur nga kesë shumë të madhe në sistemi shëndetësor, kemi pasur mungesat më dhatë edhe të oksigenit, edhe të produkteve miksuar që në kanë sfiduar stepër me. Që nga 13 marsi i 2020-ës e deri më sot, janë shënua 76.688 raste pozitive, teksa 1.696 kanë humbur jetën, ndërkohë janë shëruar 64.362 persona.